Një tjetër romancë mbyllur. Teja sërish beqare. Teja Trifonish, konkurentja e emisionit të dashurisë, është person mjaft i përfolur për jetën e saj të dashurisë. Ajo pas ndarje së fundit me një ish konkurent tjetër të emisionit të dashurisë, pas disa muajve zbuloi një romancë të re. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por me sa duket, as kjo romancë nuk eci mirë, e këtë na e la të kuptojnë vetë Tea Trifoni. Në një postim në llogarinë e saj përmes një meme, tregon djegësve se si do të ndjek një botë tjetër, angelin e saj të dashurisë, që haptazi na la të kuptojmë se diçka nuk po shkon mirë.